Të dashur teleshikues të televizionit të shqiptarëve të Amerikës, përshëndetje. Sot të ftuar në emisionin tim Argument kam zotin Teodor Careco, studiues i historisë, doktor, profesor i njohur i fushës së ekonomisë, me cilin do të diskutojmë për zhvillimet e fundit në Akademinë e Shkencave dhe nevojën e një studimi të bazuar në fakte dhe analize ekonomike të historisë së Shqipërisë, me cilën ai po merret edhe kohët e fundit. Zoti Teodor, mirë se erdhët. Gjeta. Kohët e fundit është vënë re një letër e hapur që drejtuesi aktual i Akademisë së Shkencave të studimeve albanologjike që ka të bëjë me ata element që kanë të bëjë me kulturën shqiptare, me historinë e Shqipërisë, me gjuhën shqipe, Adrian Marashi i dërgon kryeministrit edhe ministrës së arsimit. Sepse në kuadër të reformës të sistemit arsimor, është lënë më njanë, është lënë krejtësisht pa dorë edhe Akademia e Shkencave, në këtë rast, Instituti Albanologjisë, që është pjesa e kontributit të Shqipërisë dhe të Shqiptarëve për vetën e vetë. Në një apel të tillë drejtohet të gjithë institucioneve dhe shihet me shqetësim edhe e ardhmja e studimeve, sidomos e studimeve albanologjike që ka të bëjnë me studimet historike, dhe ka të bëjë edhe me studimet e gjuhësisë dhe letërsisë shqipe. Kjo e vjen dyshim të ardhmen e një brezi të ri studiusish, pasi studiusit e vjetër, brezi i vjetër, mosha ka bërë të vetën, edhe kjo rrezikon të ardhmen e studimeve për kombin ton, për historinë ton, për gjuhën ton dhe për letërsinë shqiptare. Si e shikoni këtë letër dhe këtë shqetësim të drejtuesit aktual të akademisë, të institutit albanologjik? Unë e shikoj shumë të drejtë. Në fakt, shkenca gjithmonë në Shqipëri është parë si e njerëkës. Sidomos këto vitet e fundit. Unë jam antikomunist, por në vitet 70, të fillimet e vitit 70, që u krijua Akademia e Shkencave, unë mendoj që u bë një veprim jashtëzakonisht i mirë. Natyrisht, një bërtham ishte me Institutin e Studimeve të quaj në atë kohë që fillë mbas luftës, bilet edhe në kohën e luftës. Por, Shqipëria gjithnjë ishte vonuar. Unë nuk e kuptoj pse atere dhe ka që bëkej tani bëhet ky qëndrim ndaj studimeve të shkencore, sidomos në ato fusha që lidhen me historinë e kombit ton, në ato fusha që lidhen me gjuhësin, me arkeologjin, dhe tjera, do me thënë që lidhen me historinë dhe kulturën e popullit shqiptar. Unë nuk shikoj që të ketë një, në Evropë një shtetë të tilë, vërtet ne jemi vëndi vogël, po Maqedonia nuk është me madhe, ka që për te për Malizi. Të gjitha këto vënde flasin, edhe për kote lashta, dhe ne nuk jemi në gjendje të argumentojmë në mënyrë shkencore se ne rrjedhim nga pelazgët, rrjedhim nga ilirët, ndërsa hapin gojën Akademia e Shkencave të Greqisë, të Serbisë, të Maqedonisë, dhe ne kemi qenë gjithnjë inferior, ne kemi folur, por ne flasi politikisht dhe si pas trurit që ka në momenti që bëhet një diskutim, a i person që është në fuqi, kryeministra, presidenta, kushdo qofta, kryetar partije. Gjë që nuk është as pak e drejtë. Atëherë u bë dhe një gjë e mirë. Në krye të akademisë vun një njeri erudit, që kishte mbaruar dhe shkollën e mesme, jo vetëm të lartën në Austri, profesor Alex Buta. Alex Butën. Alex Buta ishte jo partijak. Dhe për herë të parë, të gjithë u çuditëm që në krye të akademisë vihet Alex Buta, që ishte thjesht një shef sektori, kur kishte një farë Stefanaj Polo, që kishte mbaruar Bashkimin Sovjetik, drejtor Institutit të Historisë, Androkli Kostallari, drejtor në Institutin e Gjuhësisë, pra njerëz të fuqishëm partijak të asaj kohë dhe të shkencës. E bën me mend. Ai ishte një historian
vërtet shumë i zoti, ishte njëri i mirë mbi të gjitha dhe luftonte thjesht për shkencën. Mua më kujtohet një rast, isha i ri, në vitin 65, rreth 5 vjet kisha pedagog në universitet e punoj shkencor, kisha punuar në arkiva dhe kisha bërë një artikull në studimet historike për problemet e zhvillimit të industrisë para lufte. Vjen, buri vjetër, më takon shoku Teodor, tha se kështu flitej në atë kohë, shumë faleminderit, ja punimet e kësaj natyre duam. Dhe unë pata rastin që edhe të punoj mbas vitit 80 në Akademinë e Shkencave, ishte vërtet njëri jashtëzakonisht i mirë. Megjithse në kornizat e partishmërisë, me ata kovbisarët rreth rrotull e me njërin e besuar nipin e Enverit si sekretar të Akademisë Shkencave, prap u bën mjaft punë të mira. U promovuan shumë njerëz të njohur, u përkrahën dhe u bë diçka. Kan mangësira, sepse në çdo kohë ka që shkalla njohjes dhe ka që mund të bëhet. Po ama, u shkrua historia e Shqipërisë të disa vëllime. Unë kam shumë kritika për atë. Po, problemi është që u shkrua dhe ata u nderuan, ju dha dhe çmimin e Republikës. Pra, nga ana formale u bë gjë madhe. Po pse kam vërejtje? Sepse drejtonte partia. Po u kam materiale për shembull që historia e Shqipërisë duhet të shkruhet kështu, thoshte Enveri. Janë diskutuar edhe në plenum të Komitetit Qendror. Pra, janë dhënë mendime se si të bëhet dhe ata që do të shkruanin, natyrisht do të mbështeteshin atje. Iku ajo periudhë. Po që do të them se në atë periudhë, të paktën për Akademinë e Shkencave u krijua një përvojë shumë e mirë. Nuk e mora vesh përse para disa vjetësh këta akademi e coptuan. Kishte disa idera, këti ishin më pranë universiteteve të, po mirë disa institute që kanë të bëjnë me për shembull studimet të fushën bërthamore, janë pranë fakultetit të fizikës, ato me teknologji si pas degve, si pas pranë digas universiteteve të përkatëse, po albanologia të xhiret më vete, si aneksi akademisë, se akademia që kanë betur tani? Kanë betur disa në punës, dhe kush vjen në fuqi, cakton njeri unë e vetë. Mirë po është krejt skeletike, s'ka asë një fuqi, s'ka asë gjë në dorë, asë planifikuse, asë financiare, asë gjë. Dhe unë e kam parë këto vite bënd disa veprimtari që janë paralel me këto institutet e shkëputur apo qendrën albanologjike. Pra ishte një veprim jo i drejtë. Tani, kaq më keq nuk e kuptoj këtë, që u bë një reformë në arsim dhe nuk bëhet në shkencë. Arsimi dhe shkenca janë si vëllezër, si amez. Nuk mund të ndahen. Bëre për njërën, do të bësh të tjetrën, sepse njerëzit janë të mpleksur, kanë japin edhe mësim, po merre dhe me punë shkencore. Po një gjë është se unë kam njohur të dyja situatat. Ndryshe është të jesh në universitet, ndryshe të jesh në një institut pavarur pranë Akademisë Shkencave. Sepse në universitet ke punë mësimore të parën dhe pastaj vjen shkenca dhe unë isha njëri tillë që dija ta bëja balancën sepse e kisha në zëmër këtë punë në studimit shkencor. Po jo çdo njeri mund ta bëj. Dërsa, kur jenë në institut studime, do merresh me atë punë. Mund të drejtosh doktoranturat e punët shkencore, është tjetër problem dhe kjo i ndimon. Por, këtë shkëputje nuk e marrë vesh. Deri tani, ata kishin të drejt, kjo qendra albanologjike, quhej si rektorat nga ana organizative, dhe e zgjidhte vet drejtorin, vet dekanët, do me thënë kolektivi i. Po. Mirë po, ndroj pushteti, tani duhet të heqim Rafaelin, duhet të heqim Teodorin, po s'kemi si heqim, se po t'jen, si që konsidero është ndeje tani me liqë,
si qendra universitare, atëherë ato janë me zgjedhje. Pra, për t'i mënjanuar tani e lanë mënjanë dhe kush e dishtë se qëfar vendim tjetër do të marri nesër që të vërë njerëzit e tyre politikë. Kjo nuk është e drejtë. Njerëzit politikë u vunë në akademi dhe u pashë për fatë keqë, pas të djerit Alex Buda, u vunë njerëz edhe pas ati erdhe i profesor Elbasansi i mjekësis Popa. Ishte jaftë, po mjekë. Ishte njëri politik, u vu pasta një mundës që ishte informatikës. Unë vërtet më kanë shqetsuar këto situata. Atje në kryet akademisë duhet të jetë një nga shkencëtarët më të mirë të fushës historisë, të gjuhësisë, të arkeologisë, sepse duhet të përfaqësoj vendin në këto fusha.